Njoftimi i policisë pas kapitenit Hazir Berisha ZDN-s njofton se rreth orës 19:32 minuta një zyrtar policor ka pranuar një informacion i cili bënte me dije se një libanes në rrugën Xhavet Bajraktari po ndodhte një vjedhje. Njësit policore kanë dalë në vendin e ngjarjes për të verifikuar informacionin dhe kanë kuptuar se dy të dyshuar 17 vjeçar kanë hyrë në një banes me gjasë për të vjedhur. Mirë po ndërkohë pronari i banesës ishte kthyer nga njëri nga të dyshorit për të ikur kapjes, ai ka dalur në balkon dhe ka kërcyer në një balkon tjetër dhe nga ty bien në tokë nga kati 4 të ndërtesës me çast të personit lëndime të rënda trupore. I lënduri është përcjell nga emergjenca në spitalin rajonal të Prizrenit e pasi i është dhënë ndihma e parë është dërguar në ÇKUK në Prishtinë. I dyshori i dytë është arrestuar më pas, është informuar prokurori i shtetit i cili ka urdhëruar që rastit të procedohet sipas procedurës së rregullt.